Lam të mirë viti më i mirë për sportin shqiptar në përgjithësi dhe mirë se vjen viti i ri 2017. Vetëm koka flërit. Jo, ona. Ai kompiri tjetër ai Messi, ai erdhi këtu, ti kom çipa. Ma falla të busheshe. Jetë 9 herë, gjatë 10 minutave ka thënë Fredini do të thotë. Ditë në mire, natë në mire, si e. Në lëzhen të boja do të nalën, do të të tjetë të bojnë një masasht mirë. Nuk ka vrasi do me rejtë me vlo bashkë, hërë të mërë. Ti e shërbus, ti e hajgaregji, ty që ku 1998. Po, jo, vla, a kanë me lujtë për Kosovën, djemë të tu. Uaj, ku e dhe? Zuar. Me vend të bordë, natyrisht.